Të dashur ndjekës, sot për ju do gatuj një recetë shumë të hershme. Origjina vjen ande nga Anadolli, ma ka pas thonë gjyshja ime, nëndaja, nëna nënës. Dhe mu më pëlqen të shumë, po e boni me raste speciale, se i shtohet dhe kaçkavalli. Dhe prandaj dhe është pak më e shtrenjtë se sa recetat e tjera që unë përdorë. Këtu ka marrë dy lugë të grime merende, kështu kaçkavall, ose ka edhe me qeska, si ti doni në për supermarkete, të ka shtesën kjo lloj qofte, një qep, një të bardhë veze, dy lugë ka marrë me vojullini, mund të aboni dhe me një copë të lynë, po unë do përdor atë, se të lynin e ka vetë kaçkavalli, janë të dy gjona që të ngrenë ekstrem, pra ne përdora vojnë e ullinit dhe një fetë bukë. Këtë fetën e bukës do të lakë fillimisht me ujë të ftohtë. Është bukë e ndenjur, e dieshmja, sigurisht, jo e soqme. Edhe sa të pregatis qoftet, unë i hedhë ujnë. Bëhet në moment, asë njerë më përpara. Edhe një qep mesatare, unë gjithmonë e ja heq lëngun e qepës, se tjetër son shien, merë më shumë era qep se sa era mish, prandaj edhe detyrohem gjithmonë e derë lëngun e qepës. Si për i hedhë kaçkavallin, duket shu se është i përhedhët, po dy lugë me mojë janë, mund edhe mos i hidhni, hidhni gjatë të bardhë, po unë me kur e bëjë raste të rada dhe për mi që e përdor me kaçkavall, këtu ka marrë një të bardhë veze, pa kryp sigurisht, gjithmonë dihet që mos ka dhe kaçkavalli, nuk mund ta bëjmë zeherë se qoftja e pëlqen dhe sipër, piperin e zi, nuk do rigon, ju thash që është pak më delikate, është më e zgjedhur për miq, tamam. Edhe për këto ditë veçanta që edhe të ma kaçkavalli kanë proteina. Edhe dy lugë gjelle me vojullini kanë këto. Për para se të hudhë bukën, ta ledhe i minutë të zbutet, tu ka marrë një tufë majdanoz edhe pak nenexhikun e kam të freskët, edhe majdanozin, një tufë të madhe, një tufë mesatare të vogël, dihet që në treg janë me shumë kursim, ka dhe nga ato gjithë mdaje, detyrohem dhe gjej më të hershme, me gjithë të vogël, është më bio. Edhe i presi imët, jo shumë që të dominoj shumë erajnë energjikut, janë energjiku në hoqa, nuk e hova gjithve të mëjën e mëjën, për sipër. Më ka ngell vetëm pjesa e bukës, e shtrydh fort. Mundohem dhe në pikën e fundit, ja heq ujin. Ta një marrë dhe i punoj gjitha, edhe këtë pikën e vojt, se gjuna. Ta shi, vojt është bërë shumë i shtrejnë. I përzi, që të bëhet një masë homogjene. Vëllës kujtasi që ka i vogël, do të ahudh me një enë, që të punohet mirë. Ka ngellë në një nga rendja, se dihet që qepa do gri me rende, ose dhe mund të ka vërdis një pak. Po mu më pëlqen më mirë kur i bëj bashkarisht kimën, këshu në këtë mënyrë të freskët të gjitha. Po edhe ta ka vërdisës për para dhe i bonim ato munime, po të ashti në ashtë lodhë, truni edhe dora bashkë, ka një ka to ko. Po kaçkavalli do t'i jafi shumë shije. To nuk janë qofte me lëngë, mund t'i shoqërosh me patatet skuqme, me turshi, shkon shumë mirë, me llojet e ndryshme të sallatave dhe me pure patatesh, po unë do t'i lej shqeto, si që ja bëj fëmive, se kam edhe supë të pregatitur, shkon shumë mirë dhe me supën.
7 minuta dhe në 10 minuta e pranon receta të përpunohet, marinimi duhet jetë shumë i mirë. E mbuloj dhe e lej tash gjysmë ore, a një orë. Mund ta fusni edhe në frigorifer, mund ta leni, po tash janë ambientet të freskëta janë. Nuk ka ardhur vapa ndonjë. Kalun mbi gjysmë ore. Tash ti marr dhe i gatuj qoftet. Në fillim marr tere, i hudh voj gjelle, jo voj ullini. Këtu kam të verdhën e vezës, të bardhën e punova me lidh qofte, edhe e hudh këtu. Edhe këtë lugën e çajit me një seshte. I punoj këtu edhe me një lugë me ujë të ftohtë. Tash i marr dhe i punoj bashkë. Edhe dy kokra kryp, më falni, se harrova. Po të keni masë më të madhe, pregatitni dy të verdha vezës dhe tjetrën e hudhni në masën e mishit që do shtohet. Këtu un kam 350 gram mish. Në prandaj e kam llogarit, po mu desh e shtoj. Se ta shkoj kot, se ta shi dihet, më vjen ke ide për ju, se çmimet janë në stratosferë. Kështu që një kursim i vogël s'prish punë në punë, në shtëpi. Tash i marr një lugë të lagët. Edhe marr i hudh një e gjysëm. Ja. Një e gjysëm lugë gjelle. Duhet pak qofte e modhe. Ja, në këtë mënyrë. Nuk do t'i hedh as galeta as gjë, nuk më pëlqen galeta. E than qofte. Dhe ka dhe njerëz që i smur mishrat e dhëmbëve kur janë të moshshëm, dihet tash ia gjinojnë të vjetër dhe të ri, kështu që unë kam menuar me bë tjetër soj, vetëm me këtë vezën dhe me pak një seshte, dhe marr dhe e ly me të verdhën e vezës. Ashtu prapë i punoj kështu, e lak. Ja, një lugë e gjysë. Mund t'i bëni dhe më të vogla, po mu më pëlqen ky lloj që t'jetë pak i plot në gojë. Ska gjë se dora është me pak në vezë, është tamam brumë sufleje, i thuen në gjuhën e kuzhinës. Në formë vezake vjen edhe e ly mirë me të verdhën e vezës. Ja dhe qoftet, janë gati, marrë dhe i largohi të ashti. To ishin dhe qoftet.